Në gjithë Republikën e Kosovës, edhe në komunën e Prizrenit, sot në 16 shkolla fillore dhe 4 të mesme të kësaj komune, testohen nxënës të përzgjedhur që do të hyjnë në testin PISA që vijen nga programi ndërkombëtar për vlerësimin e nxënësve. Ku ky program përfshin nxënës nga 70 shtete të botës, edhe në Kosovë organizohet nga 15 deri me 25 prill testi i PISA-s. Programi ndërkombëtar për vlerësimin e nxënësve PISA, i cili për herë të parë po aplikohet në Republikën e Kosovës, sot është duke mbajtur në 20 shkolla të komunës së Prizrenit, në 16 shkolla fillore të mesme të ulta dhe në 4 shkolla të mesme të komunës së Prizrenit. Për koincidencë, kjo është një përzgjedhje, jo gjithë nxënësit e klasave të nënta, po vetëm nga një numër. Numri më i madh në shkollë është 25 nxënës, dhe secila shkollë pothuajse ka 25 e më pak nxënës. Gjithsej, nga këto 20 shkolla të komunës së Prizrenit që janë përzgjedhur, janë 6 shkolla në qytet, shkolla fillore të mesme të ulta dhe 10 institucione shkollore janë në mjedise në përfshatra, çka është dashur që të bëhet një përzgjedhje e të gjitha rajoneve e të gjitha shkollave për të pasur se sa nxënësit e Republikës së Kosovës janë të gatshëm që të futen në sistemin ndërkombëtar të vlerësimit të nxënësve. Ky test nuk ka për qëllim të vlerësojë shkallën e përvetësimit të kurrikulës shkollore nga ana e nxënësit, por synon në radhë të parë të kuptoj se sa të dobishme janë për jetën e një nxënësi 15 vjeçar një uri që ka përvetësuar në shkollë ndër vite. Testi PISA mbahet prej datës 15 deri me datën 25 prill në gjithë Republikën e Kosovës dhe ata nxënës të cilët kanë qenë të regjistruar sepse janë bërë përgatitjet tash 2 muaj, janë duke u bërë përgatitjet dhe ky projekt ndërkombëtar pritet që me rezultatet të dalë në qershor të vitit 2016, sepse është hera e parë që Republika e Kosovës po bën gara me sistemin arsimor në gjithë rruzullin toksor. Shpresojmë që rezultatet të jenë të mira, ne nuk pretendojmë që të jemi ndër më të mirët, po të paktën të jemi në mesin e viseve të regionit dhe shpresojmë për këtë se jemi në viset e regionit sa i përket cilësisë. Ky test ndërkombëtar që po organizohet nuk bëhet për të vlerësuar sistemin e kurrikulave, për të vlerësuar mësimdhënësit, por është një mas që në të ardhmen të dim nga të përqendrohemi dhe çka duhet të bëjmë, sepse gara bëhen në shkrim, në kulturën e të shkruarit, në kulturën e të shprehurit, në matematikë dhe në teknologji informative, çka do të thotë ku bëhen gara në gjithë rruzullin toksor. Kurse dihet se vlerësimi PISA është një ndër vlerësimet më besueshmëri më të lartë dhe me një ndikim më të rëndësishëm të politikave arsimore në botë.